mira, amin. Të nderuar besimtar, profeti sallallahu alaihi wasallam është dërguar si mëshirë për të gjithë krijesat. Ai është zhvula e gjithë profetëve, është krenaria e njerëzimit dhe padyshim cilësitë më të bukura, moralin më të bukur padyshim që e posedonte pikërisht profeti i fundit Muhamedi alayhi salam. Po të flasim sot për një cilësi të dallueshme të profetit alayhi salam, por edhe për një cilësi të moralit që duhet ta ketë besimtari, që është butësia në jetën e tij. Që ne të sillemi me maturi, me butësi, me mëshirë, me keqardhje përballë situatave që ne mund të rëndohet vetja jonë personale, por besimtari e kontrollon veten e tij, është i matur, sillet me urtësi, me mençuri dhe sillet i butë përballë situatave që ndoshta mund të jenë për veten tonë mund të jenë pahishme në moment, por lum ai që e kontrollon veten dhe sillet me butësi, me mëshirë edhe me dëmshuri. Allahu azza wa jall e tregon në këtë formë profetin alayhi salam në Kur'an. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Në sajt të mëshirës që të dha Allahu azza wa jall ti usolle me besimtarët, me njerëzit usolle me butësi, thot Allahu azza wa jall. Sikur ti të sillesh të ishe sjellur me ashpërsi, me arrogancë, me vrazhdësi, atëherë të gjithë njerëzit do të largoheshin prej teje, i thot Allahu azza wa jall. Dhe karakteristikën, cilësinë, moralin që Allahu e dhënë në dukje në këtë ajet është butësia e profetit alayhi salam në sajt mëshirës që Zoti i kishte dhënë, ai usolli butë me njerëzit, usolli i mëshirshëm me njerëzit. Ai vuante hallin e njerëzve e besimtarëve. Ai ndjente keqardhje ku njerëzit nuk e besonin Allahun azza wa jall. Dhe pikërisht për ta njerëz të Zoti fali këta njerëz edhe kur të bëjnë gabime ka shiteje. Tregoi i butë, tregoi tolerant, tregoi i dëmshur, tregoi keqardhje. Kërko falje për ta, i thot Zoti, dhe konsultohu me ta për çështje të caktuara dhe këshillohu me ta për çështje të caktuara, dhe kur të veprosh, atëherë mbështetu tek Allahu azza wa jall, tek ai që ka çdo gjë në dorë, sepse në të vërtetë Zoti i do ata që i mbështeten, që kthehen tek Allahu azza wa jall në situata të sikletshme, në situata të vështira. Po të shohim profeti alayhi salam ishte gjithmonë i butë. Gjithmonë silli me mençuri, kontrollonte zemërimin e tij. Ishte i mëshirshëm, ishte i dëmshur me gjithë njerëzit. Përveç se kur cënoi e drejta e Zotit, ai ishte i pari që mbronte të drejtën e Allahut azza wa jall dhe në çdo situatë tjetër ai gjithmonë sillej me butësi profeti sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik thot, shërbëtori i profetit alayhi salam i shërbeva profetit alayhi salam për 10 vjet me radhë, pa shkëputje. Dhe ai asnjëherë nuk më tha, pse e bëre këtë? Ose nuk më tha një herë ta kishe bërë në këtë formë, ose pse e bëra në këtë formë? Asnjëherë nga i njeriu unë pash vetëm buzëqeshje, mirësjellje, butësi. Dhe ishte ky moral i lartë i profetit alayhi salam që ata njerëz jepnin edhe jetën për dërguarin e Allahut azza wa jall, sepse ai ishte më i dashuri se vetja e tyre dhe vetë familja e tyre dhe çdo gjë që ata kishin. Dhe gjëja më e shtrenjtë për ata ishte profeti alayhi salam. Dhe ditën që u largua profeti nga kjo botë, ishte sprova më e madhe që ata shok kishin ku kujtonin profetin alayhi salam, dhe me çdo sprovë që ata përballeshin i kujtonin njëri tjetrit, kujtohet ditën që i dërguari i Allahut u largua nga kjo botë, dhe çdo kush harronte hallin në sprovën me të cilën përballej, pra aq e madhe ishte dashuria për profetin alayhi salam. Dhe pse? Nga mirësjellja e tij, nga dëmshuria, nga butësia që ai tregonte me ta, sepse ai ishte në hallin e tyre. Ai ndoshta vuante më shumë hallin e tyre se sa sikletet që ai kalonte bashkë me familja e tij, sepse ai nuk i la pasuri shokëve të tij që ata ta donin kaq shumë,
që vazhdoan ta duan dhe vazhduan brez pas brezi njerëzit ta duan pikërisht për të cilësi që profeti i posedonte dhe çdo kush prej nesh duhet i posedojë në jetën e tij. Ai sillej i butë në çdo situatë. Njëherë një njeri shkon dhe e ka përjake profetin alayhis salam dhe i ngel gjurma e shtrëmbrimit të veshjes profetit alayhis salam dhe i thot më jep nga pasuria e shtetit. Dhe profeti i kthehet në buzëqeshje dhe i thot jepeni këtij zotërisë çfarë dëshiron dhe vazhdon jetën në rrugtimin e tij profeti alayhis salam. Pa edhe në situatat më të vështira që mendja e njeriu çuditet, habitet për të vepruar, nuk di si të veprojë, ai sillej me butësi, ai sillej me qetësi, me maturi. Sa më shumë të shtojë ashpërsia ndaj tij, ai aq më shumë shtojë edhe mençuria, fisnikëria e profetit alayhis salam dhe butësia e tij me njerëzit. Ai ishte aq i butë me të gjithë krijesat, saqë edhe fëmijët i përshëndeste dhe i ledhatonte kokat e tyre kur ata ishin duke luajtur. I tillë ishte profeti sallallahu alaihi wasallam të nderuar besimtar. Prandaj butësia e profetit alayhis salam nuk kishte mungesë e pafuqisë që ai t'i kthejë me të njëjtën monedhë njerëzve që silleshin me ashpërsi ndaj tij. Por butësia duhet kuptuar si një çështje e natyrshme e karakterit e moralit të muslimanit, që edhe kur ke mundësinë që t'i kthesh me të njëjtën monedhë, me të njëjtën formë personin që ke përballë, ti e kontrollon e ke bërë pjesë të karakterit të sjelljes tënde dhe i sillesh me buzëqeshje dhe i sillesh me butësi në çdo situatë, në mënyrën se si ti flet, se si përballesh, se si komunikon me njerëzit, se si ecën, në çdo sjellje tënde ti tregon një butësi, maturi, urtësi në çdo veprim dhe në çdo fjalë dhe pikërisht ky duhet të jetë koncepti i muslimanit, por pra jo mungesë fuqie, por është pjesë e karakterit që muslimani të sillet me butësi në çdo situatë të nderuar besimtar. Allahu azza wa jall është i butë me robërit e tij, thot profeti alayhis salam. Inna Allaha rafiqun wa yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli. Allahu është i butë dhe ai çështjen e dobësisë e don në çdo çështje, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe atë mirësi që Zoti e jep, thot profeti alayhis salam, kur njerëzit sillen me butësi, nuk e jep në asgjë tjetër. Dhe në çdo çështje, në çdo punë të njeriu që është e shoqëruar me butësi, ajo punë vetë se zbukurohet, thot profeti alayhis salam. Dhe në një punë që nuk ka butësi, ka ashpërsi, ajo punë vetëm se shëmtohet dhe nuk ka pik hajri, nuk ka pik mirësie, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Khudhil afwa wal mur wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Zgjidh rrugën e faljes, e tolerancës, e butësisë, thot Allahu azza wa jall, dhe urdhëroi njerëzit me mençuri për të bërë punë të mira dhe të ndalosh nga punët e këqija dhe shmangu, largohu nga ignorantët, thot Allahu azza wa jall, të nderuar besimtar. Ai njeri men yuhramil rifqa yuhramil khayra kullahu. Ai njeri që është i privuar nga butësia, është privuar nga i gjithë mirësia, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe pikërisht në jetën tonë kemi nevojë të sillemi me butësi, me dëmshuri, me qetësi, me maturi, me urtësi në bashk veprimet që ne kemi me gjithë njerëzit që na rrethojnë. Në radhë parë me prindërit tanë. Shtrije krahun për ulës, thot Allahu azza wa jall. I falës me ta dhe thuaj, o Zot, më shiroj, ashtu siç më rritën ta dy prindër kur unë isha një foshnjë e pavetdijshme, e pafuqishme. O Zot, shtrije krahun tënd për ulës. Pra trego dëmshurinë, mëshirë për prindit e tu. Për çdo situatë, për çdo fjalë që ata flasin, ti të sillesh me butësi me prindin tënd dhe Allahu azza wa jall kur përmend prindërit nuk thotë të sillesh mirë, por të silleni në formën më të mirë të mundshme që ti di të sillesh. Këtë gjë e thot përballë prindërve. Kur ti thuash një fjalë, një buzëqeshje, kurse si një fjalë që e lëndon prindrin, kurse si një sjellje që e lëndon prindrin. Edhe kur ti mund të lëndohesh nga një sjellje, nga një fjalë e prindrit, bluaje për vete. Mbaje në brendësinë tënde, duro për hir të Zotit tënd, sillu i butë, i mëshirshëm, sepse ata njerëzit që janë bërë sebeb që të kanë sjellë në këtë botë, dhe njerëzit që duan të shohin më mirë se veten e tyre, ndoshta mund të jenë të vetmit. Janë prindërit e tu.
që nuk të xhelozojnë, gjithmonë të duan të mirën, gjithmonë e vuajnë hallin tënd, sikletin tënd. Prandaj sillu me butësi, lum ai që i ka gjallë dhe të sillet me butësi, ti puth dorën nënës edhe babait. Pra butësi në radhë të parë me prindërit, butësi me bashortet tona. Profeti alayhis salam ishte i butë dhe asnjëherë nuk ka goditur asnjë bashorte, asnjëherë nuk e ka fyer, asnjëherë nuk e ka ngritur zërin dhe i ka bërtitur. Pra të tregohesh i butë me bashorten, me nusin tënde, edhe pse ti je një qenie më e fortë, edhe pse ti mund ta mposhtësh ato në çdo lloj mënyre, me logjik, me artikulim të fjalëve, me sjellje, me forcë, në çdo gjë mund ta mposhtësh, por të sillesh i butë përballë gjithë kësaj fuqie që ti ke dhe të sillesh i butë edhe përballë të pafuqisë së një femre që ti ke përballë, që në këtë rast është bashortja jote dhe është vajza e dikujt, ashtu siç do të bëhet edhe vajza jote, nusja bashortja e dikujt, sillu me butësi, jo me arrogancë. Dhe unë jam njeriu që sillen më së miri me familjen time, tha profeti alayhis salam. Këto janë tematika të thjeshta, por në realitet duhet zbatohen në mënyrë shumë të natyrshme në çdo ditë të jetës tonë. Të sillemi butë me njerëzit që punojnë, me njerëzit që ne kemi kontakt çdo ditë. Buzëqeshje, fjalë e mirë, butësi, maturi, ta kontrollosh veten në çdo situatë. Ky është morali që ka lënë pas profeti sallallahu alaihi wasallam, pra të sillesh i butë me prindit, me bashorten, me fëmijët e tu. Është shumë e lehtë të jesh komandanti në shtëpinë tënde, përballë bashortës edhe fëmijëve tu, ku ti vetëm i jep urdhra të gjithëve, dhe ti ai shefi i madh që nuk ka si unë këtu, dhe vazhdon jeton me traditën e traditës parëve që nuk është traditë e Islamit, që thuhet jam unë këtu dhe pikë, ta kem edhe gabim, por e thash unë, nuk e ndryshon askush këtë gjë. Kjo nuk është Islam. Kjo është ignorancë e trashëguar brez pas brezi. Qofse i themi vetes musliman, nuk është thjesht të falesh, por të jetosh në çdo moment të jetës tënde, të jetosh si musliman. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Asnjëherë nuk barazohet, thot Allahu azza wa jall, e keqja me të mirën, gjithmonë e mira triumfon. Ktheje dhe fol në fjalën më të mirë dhe ke përpar që edhe armiku yt më i përbetuar të Zoti, nga sjellja e mirë, nga fjala e mirë, do të bëhet miku yt më i ngushtë, miku yt më i afërt të Zotit i gjithësisë. Dhe pse jo nga pasuria, nga një interes, por nga fjala e mirë, nga butësia dhe nga sjellja e mirë. Allahu latifun bi ibadi. Allahu është i butë me robërit e tij, thot Zoti në Kur'anin famlar. Ashtu siç ne duam që të trajtohemi me butësi, me delikatesë, me fjalë të mira, me buzëqeshje, ashtu duhet të trajtojmë edhe të gjithë njerëzit që ne jemi në kontakt përditshëm në çdo situatë jetës. Ashtu siç ne kemi gjunahe që duam që ta mbulohen gjunahet, atëherë as gjunahet e njerëzve mos i nxjerrim në pa. Ashtu siç ne nuk duam që mangësitë tona të dinë tjerët, atëherë as mangësitë e tjetrit mos i nxjerr në pa, mos fol për mangësitë e tjetrit, por sillu i butë, ashtu siç Zoti është i butë me krijesat e tjera. Zoti është i butë me gjithë krijesat. Allahu do që njerëzit ta besojnë dhe të shkojnë në xhenet, dhe ai asnjëherë nuk është i kënaqur me mohimin e njerëzve. Ti pse tregohesh njëri që si bën çka që gjesh cilësi që njerëzit i çosh në zjarrin e xhenemit. Ai është i devijuar, ai bën këtë gjë. Shiko, ai merret me këtë gjë, ai bën këtë punë. Kjo nuk është detyra jote, por ti duhet të sillesh me butësi, duke i mbuluar tmetat e çdo njeriu që ti sjell, i shikon dhe falenderoje Zotin që Zoti na imbulon ne gjunahe, sillu me butësi, me keqardhje, me mëshirë, siç ndjente profeti, keqardhje me mëshirë për ata njerëz që nuk e kishin besuar akoma Allahun azza wa jall. Dhe mëshira ime, thot Allahu, përfshin çdo gjë. Atëherë ne nuk kemi, kush jemi ne që ngushtojmë mëshirën e Allahut azza wa jall. Wa ma ja'ala alaykum fi d-din min haraj. Allahu nuk i ka bërë asnjë gjë të vështirë në fen tuaj, thot Allahu azza wa jall. Pa ne mos ta vështirësojmë, t'ia bëjmë vështirë njerëzve mënyrën e fesë ose fen islame me sjelljet tona të vrazhda, të ashpra, arrogante, sepse këto janë sjelljet tona, dhe mbesin sjelljet tona dhe nuk është karakteristikë dhe virtyt që nxit Islami të nderuar besimtar. Inna ad-dina yusrun. Në të vërtetë që feja është e lehtë, krejtë e natyrshme për të jetuar, thot profeti alayhis salam.
Dhe nuk ka njeri që të rëgohet ekstremist, i dhunshëm, i vrazhd, i ashpër, ai njeri ka për të humbur në fund, dhe ajo që do të fitoj, thot profeti alayhis salam, është feja e Allahut azza wa jall, sepse feja është e butë, është e natyrshme për të jetuar, dhe ai njeri që sillet i ashpër, i vrazhd, ekstremist, i prerë në gjërat që ai jeton, në gjërat që thot, larg njerëzve, larg paretisit, larg gjithë familjes tij, larg shoqërisë, kjo nuk është fe e Allahut azza wa jall. Por njeriu musliman i friksohet Zotit sa ka mundësi dhe jeton bashkë me njerëzit, ai nuk largohet nga njerëzit, është i shoqërueshëm me njerëzit, sepse ne kemi detyrë ta jetojmë fen mes njerëzve dhe t'ia kumtojmë fen njerëzve që na rrethojnë të nderuar besimtar. Prandaj tha profeti alayhis salam, bashiru wa la tunfiru, yassiru wa la tu'assiru. Thot, i përgëzoni njerëzit kur bëjnë një punë të mirë. Mos i largoni ata duke i thënë vetëm gjëra të këqija, vetëm gjëra negative, por motivojeni njerëzit, përgëzojeni njerëzit, sepse çdo njeri ka halle. Në fillim njihe, ulumi njeriu, çaja hallen siç ulej profeti alayhis salam, jo direkt kontakti i parë që ti e njeh dhe thua kjo është ndaluar. Zoti thu Zot, si e bën këtë gjë? Si e bën ti këtë gjë? Allahu e ka ndaluar këtë gjë në Kur'an, ai nuk njeh as Allahun, nuk njeh as Kur'anin, nuk njeh as botën tjetër, nuk njeh as gjë nga besimi. Prandaj ti në radhë parë jetoj qet vet, jetoje vet fen tënde, njihe mirë fen tënde, tregohu i butë me familjen tënde, me farefisin tënd, me veten tënde, me buzëqeshjen tënde, me aparencën, me paraqitjen si ti paraqitesh njerëzve, pastaj foli njerëzve për fenë e Allahut azza wa jall. Në mirë, në fakt për ta njerëz është që më mirë mos flasin, sepse vetëm se bëjnë dëm me ekstremizmin, me dhunën, me ashpërsinë e tyre, që nuk kanë lënë musliman dhe muslimane pa e përgojuar, nuk kanë lënë hoxhallar pa i përgojuar dhe pa i devijuar nga feja. Prandaj larg ekstremistëve, larg njerëzve të ashpër, ashtu siç hyjnë thot profeti, me një vrull, me një ashpërsi të madhe, po ashtu do dalin edhe nga feja e Allahut me një vrull të madh, ashtu siç kanë hyrë thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall i drejtohet Musait alayhis salam kur kishte për të shkuar tek faraoni, tek zullumqari, tek njeriu më i padrejtë që ka parë njerëzimin, dhe i thuhet Musait alayhis salam bashkë me Harunit, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Dhe kur shkoni tek faraoni, i thoni atij fjalë të buta, thot Allahu azza wa jall, me shpresën se ai ndoshta reflekton, ndoshta i kthehet frikë respekti për Allahun azza wa jall. Përballë një tirani të madh si faraoni, që vriste njerëz, vriste fëmijë, ai që thoshte unë jam Zot, ai që kishte çdo pasuri, çdo pushtet, përsëri Zoti i thot, i thoni atij fjalë të buta. Silluni përballë tij me butësi, thot Allahu azza wa jall. Kur shkon një dietar tek një alif dhe i flet pak ashpër, për çfarë kishte bërë halifja, dhe i thot si e ke bërë këtë gjë me një ton të lartë, me një ton të ashpër. Dhe halifja, si çdo njeri që është mëkatar, i thot merre pak më shtruar, do të jesh pak më i butë, sepse ti nuk je më i mirë se Musai, që ishte profet, dhe unë, edhe pse nuk kem bërë një gabim, jam musliman në radhë parë dhe nuk jam më i keq se faraoni. Pra as ti nuk je më i mirë se Musai, që ishte profet, por dhe unë nuk jam aq i lig, më i lig se faraoni, që Allahu edhe për të tha sillu me butësi, i thuaj fjalë të buta. Prandaj përballë prindrit, përballë bashkëshortes tënde, përballë një muslimani, pyet veten, unë a jam më i mirë se Musai, dhe personi që kam përballë është vallë më i lig se faraoni që thoshte unë jam Zot, dhe Allahu përsëri tha flisni me fjalë të buta, ndoshta ai do të reflektoj për sjelljen që bën. Prandaj kur të këshillosh, sillu me butësi, siç urdhëron Allahu azza wa jall. Laysa ash-shadidu bis-sura, wa innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Nuk është forcë ta mundësh tjetrin me forcën tënde fizike, ose me forcën e fjalës, ose me çdo gjë tjetër. Por forcë e vërtet të profeti është që ti të kontrollosh egon tënde, të kontrollosh veten tënde në situatë kur ti je i dhëruar, je i mërzitur, të nderuar besimtar. I tillë ishte profeti alayhis salam, madje edhe kur falen në namaz, ai thoshte unë kënaqësi më të madhe e marr gjatë faljes së namazit. Por kur dëgjoj të qarën e një fëmije
mendoj për shqetësimin e nënës dhe unë e shkurtoj namazin tim, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte profet dhe i pari i gjithë muslimanëve, dhe ai falej dhe mbi supin e tij hipnin nipat e tij Hasani dhe Huseni dhe ai vazhdonte faljen dhe ai ka zbritur edhe nga mimbri dhe i ka pudhur nipat e tij. Një ditë një njeri shkon tek profeti alayhis salam dhe i thot: "O i dërguar i Zotit, kur ai e sheh që profeti, burri më i madh i atij vendi, puthë fëmijët", i tha: "Ti puth fëmijët?" "Po", i thot i dërguari i Allahut, "unë i puth fëmijët." Thot: "Pasha Allahun, unë kam 10 fëmijë dhe asnjërin prej tyre nuk e kam puthur", i thot profeti alayhis salam. Profeti i thot: "Çfarë mund bëj unë me një njeri që Zoti ja ka marrë mëshirën nga zemra e tij?"